Asnjë bashki nuk ka hartuar planin e menaxhimit të cilësisë së ajrit, ndonëse është detyrim ligjor. Deklarata vjen nga Rodion Gjoka nga Instituti për Zhvillimin e Habitatit CoPlan, që prej disa vitesh ofron të dhëna alternative mbi ndotjen e ajrit në shumë qytete. Kjo në kushtet kur institucionet shtetërore shkelin detyrimet që i ngarkon legjislacionin në fuqi për monitorimin e cilësisë së ajrit. Prej gati 5 vitesh institucionet përgjegjëse si Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe Instituti i Shëndetit Publik nuk po i kryejnë mandatet për cilësinë e ajrit, sepse kanë detyrim ligjor për ta bërë dhe nuk po e kryejnë ndërkohë. Dhe nga krau tjetër ka detyrim ligjor secila bashki për zhvilluar planin e menaxhimit të cilësisë së ajrit. Dhe asnjëra prej bashkive në Republikën e Shqipërisë nuk e ka përmbushur këtë detyrim ligjor. Gjoka bën me dije dhe situatën me ndotjen e ajrit në krye qytet, që ka si burim kryesor ndërtimin dhe djegjen e karburantit. Arritjet ngarkesës ndotëse në qytetin e Tiranës për shkak të zhvillimeve të fundit që po kryhen, ndërhyrjeve në infrastrukturë dhe ndërtimeve të reja, kemi vënë re që çdo ndërhyrje si në infrastrukturë dhe në ndërtim është një hotspot i ri dhe do të veçoja tre element kryesor ndotës, pra ngrimset e plurit dukshme dhe të padukshme, që në mesatarën vjetore deri diku te kalojnë standardin që parashikon Bashkimi Evropian për përqendrimin e këtyre ndotësve, sikundër edhe dioksidi i azotit që më pas ndryshe nga PM 2.5 lidhet me sektorin e transportit, pra me djegjen e lëndës djegëse nga makinat edhe nga proceset të ndryshme. Prej 5 vitesh të dhënat alternative që vinë nga organizatat e shoqërisë civile janë të vetme që ofrojnë informacion për qytetarët, por edhe për vendimarrësit që duhet të marrin masa për përmirësimin e cilësisë së ajrit. Këto problematika u diskutuan gjerësisht dhe në forumin e ndotjes, ku morën pjesë organizatat e shoqërisë civile, ekspertët e mjedisit, por dhe përfaqësues të institucioneve shtetërore.